Si çdo të premte, besimtarë të shumtë myslimanë ju drejtuan xhamisë së re të qytetit për faljen e xhumasë, e cila vlerësohet nga besimtarët myslimanë si obligim përpara Zotit. Falja e xhumasë për besimtarët myslimanë cilësohet si ditë e shenjtë apo si një bajram i vogël i javës. Kjo është dita kur besimtarve i falen mëkatet dhe pranohen lutjet e tyre ndaj Zotit të Plotfuqishëm. Dita e xhumas, ashtu si kurse çdo moment i rëndësishëm i besimeve fetare, i orienton besimtarët drejt mirësisë, solidaritetit njerëzor, paqes dhe harmonisë, cilësi këto në themel të besimit islam. Bamirësia që jepet për xhuma ndryshon nga ditët e tjera, është një lloj si sadakaja që jepet në muajin e Ramazanit. Një nga qëllimet kryesore të Islamit është bashkimi dhe vëllazërimi i gjithë popujve musliman në botë, pa dallim të pasur e të varfër. Për të treguar qëllimin e shenjtë të kësaj, mori këtë emër, dita e xhuma, e cila mbledh muslimanët në xhami për një vëllazërim të vërtetë.